O Dhëndër Berati, do ikësh në Berat sot. Nuk të pushon e gotë. Tërë energjik, pozitiv, resatoj si dielli. Dhe ka pamje fantastike balkon. Ja, e adhuroj, realisht e adhuroj këtë pamje perfekte që kemi nga balkonit. Kurmi do më thënë, të vish në Berat në qytetin tënë dhe televizor me Maps. Mëngjesi për 2 persona 20.000 lekë, kështu që për të 4 kemi paguar 40.000 lekë për mëngjesin dhe gjitha gjërat ishin të ndajtura. Edhe si të tut Berati o Dhëndër Berati. Shumë i shtrejt. Shumë shtrejt edhe. Mirë mëngjesi njerëz të bukur, po ku jeni? Ku jam unë në fakt, unë kam humbur, s'keni humbur ju këtu keni qenë. Po nisim sot një vlog të ri, pas një jave mungesa, asaj që bëj mungesë dhe po si nuk xhirova, si e lash kanalin pa video të re këtë javë. Pastaj ka rast e lodhem, the nuk do të xhiroj këtë javë, se jam shumë e lodhur, nuk ndihem mirë, nuk jam në formë më të mirë, që do t'rregoj unë këtë javë, edhe kështu është kjo disbalanca e mendimeve të mia të brendshme. Nëse sot e nisëm një vlog të ri dhe jemi ditë shtunë, si gjithmonë, si gjithë vlogjet e reja i nisim ditën e shtunë. Ja përi dhe buri që ngeli duke bler pako, që ke blerë dreq? Që ke blerë? Kartë të lagër kartë. Edhe robat e banjës të ble kartë të buri. Që ka robat e banjës? Si janë... Që në ke? Konsumojnë shpejt nga kripa, nga dielli, nuk është se vishën ai shpesh të blesh gjëra të shtrenjta. Shtrenjta? Në garderobë janë qitë gjëra që i përdor shumë rrallë. Si robat e banjës, që bëhen me krem plazhi, me krip, me ças bë. I blejmë lirë në njësë normal. Unë si jam normal. Ripi në shmirë të vesh. Jo. Kështu njerëz. Kemi disa probleme me buri. Dhe që nuk janë shpejta njerëz, se kemi problem Louis Vuitton, ka lagër shumë problem. Sa lek i pleve? 58 euro. 58 euro një balë brek plazhi. Të kalem mendja kokës. Për zotin më kalem mendja kokës. Nuk blon 58 euro brek plazhi. Kujdes, unë fut golë që nuk i blen ti, i blej unë. Mirë, mi shiko rrugën se u shpërqendrove. Unë. Mbaroj edhe kjo java më është dukur shumë e gjatë dhe shumë e lodhshme, por ja që mbaroj dhe kemi pra 3 ditë pushim, sepse nesër janë Pashkët, janë e katolike dhe ortodokse në një ditë. Gëzuar gjithë ju që i festoni, pavarësisht se për ne të tjerë që nuk i festojnë, u bë shumë keq që i ranë një ditë se kemi vetëm një ditë pushim, po të ishin të ndara do kishim 2 ditë pushimi. Dhe kështu, tjetër gjë që update-i kam unë jetën time. Punimet e shtëpisë po vazhdojnë, tani jemi duke ikur me Klajt të takojmë arkitektin dhe do zgjedhin pllakat e të 2 tualeteve. Ne ka dërguar paraprakisht planin 3D, por që njërën banjo duhet ta ndryshoj pak se nuk më pëlqen shumë, sepse të paktën pllakat janë pak a shumë e njëjta në ngjyrë në të 2 tualetet dhe do doja diçka më ndryshe. Ti bëja pak ndryshe tualetet nga njëri tjetri dhe jemi duke shkuar tani te Club Home, do shkojmë gjithashtu edhe te Billa që të vendosin dhe të zgjedhin për pllakat. Gjithashtu sot do ikim në Berat. O Dhëndër Berati, do ikësh në Berat sot. Dhëndër Berati. Edhe do marrim edhe dhëndëri tjetër të Beratit. Do vi dhe motra bashkë me Konatin dhe baby Sjeli, që nuk është me baby se vajti 2 vjeç e gjys fëmijë, po ne vazhdojmë themi baby. Dhe do çojmë burrat tan 2 dhundurat në Berat. Ju do na çonin në fakt. Po. Në qytetin tonë. Qa shi, do japësh ti makinë, të marru makinën njërë. Apo për tojë, vajlisht. Edhe kështu njerëz do ikim në Berat, shqyrkoha është super e mirë, do ta shijojmë pak diellin dhe kohën e bukur edhe andej. Dhe dorim sot që është shtunë, do kthehemi nesër, besoj pas dreke përsëri për në Tiranë. Nëse po flasa shumë dhe nuk e di ku i gjej energjinë, se as kam ngrënë, as kam pirë kafe, koka po më ngacmon njerë, ting. Po i gjej gjithë energjinë, nuk e di, nuk të pushon e gotë. Jam njëri energjik, pozitiv, resatoj si dielli. Nëse këtë javë na i morën kohën në sysh, ju që jetoni jashtë, ande nga Gjermania, sa ashtu i kishim kohën dhe ne dilnim me djetë dhe ishim me shi me erë, ftohtë. Ju na mori më sysh, na xhelozoni ju që jetoni ande. Pak e tegu? Sa?
Kështu që këtë top optika. Është Ariona dhe Altinit e Teranda, se po bën çuni not. Jare, ja. Pa. Kishim takuar që pinim kafe në. Po, të vinë këtë, sa unë do futem çik këtë top optika. Po jo tani të takojmë arkitektin. Po tani patjetër, pastaj, pasi marrë punë. I kemi njerë gjithim ato plakat e banjës. Se jo për gjë, tha dhe Puri, banjo është një pjesë shumë e rëndësishme e shtëpisë. Kalon një kohë shumë të madhe në Ti tualet. vjen gjitha mendimet. Po. Atë mund të bësh një poezi. Poezi, artime kemi bërë kur kemi qenë në Atë shkollë. mund të bësh një artik. Se atëherë nuk e di nëse mbani mend ju, kur kemi qenë në shkollë në futesh për në banjo dhe na vinin mendimet për të shkruar ese. Plus që nga që s'kem pas as celulare, ç'a bëni ty tualetë tani rim scrolling telefon. Unë dikur lexoja ato gjitha etiketat mbrapa të shampove, të kutive, të çfarë do që ishte në tualet, lexonim gjithë ingredientët, përbërësit, i kishim super mendesh. Ky ishte aktiviteti jonë në tualet dikur. Jo, kështu se kam bërë. Se bëj këtë gjë? Mësoje për të mësuar pse në banjo. Po, mësoj, por jo për të... Jo, unë i lexoja të gjitha produktet. Kisha prodhime. Po të shë në banjo? Po të shë në banjo dhe ditën tjetër isha zjarë. Se di, kalamajt e sotës besoj t'i din këto gjëra. Janë mësuar, lishe i bëjnë detyrat gjithave ChatGPT njërë. Do t'a mbajmë kështu, si gjë që do t'ja themi fëmijëve tanë, ta dish ti, unë jam diplomuar pa ChatGPT. Shisa të zjuar kemi qënë. Këta ditë e sot me ChatGPT, si ta bëj këtë, ta nxirë chatit, gjithën. Kështu kohët moderne, pra. Po bëjnë dembel njerëzit dhe trurin e njeriut. E si ikim gjithim ato hallet tonë në njerëz. Ne nuk do t'a lem fëmin tonë këtë ChatGPT. Po, jo, më që ne. Dhe mamaja e vetë aty në marketing s'me përdori hiç ChatGPT. Mamaja të me qëndoj, po fëmin do t'me jastar vitur. Po. Po t'a këtë që të gjellë. Dhe si apo më. Babi. Kjo qik në profit. Në bukur. Njerëz sa erdhem në shtëpi të bëj gati një dy gjëra shpejt që të nisemi për në berat. Vendosëm edhe për pllakat, i zgjallëm të dy tualeteve. Njërin tualet do ta bëjmë në bezh të hapur, është te pllaka shumë e bukur. Nuk e di nëse kam kapur te filmimi apo jo, po besoj se jo, se zgjodhëm në fund pasi erdhi dhe arkitekti. Ndërsa banjën e madhe do ta bëjmë gri të errët. Planet 3D i kemi, kështu që duken shumë bukur. Dhe ka bëjtur shumë vonë në ora 1:00. Kemi ngelur gjithë ditën vërdall, ka shumë trafik, ndoshta nga që janë dhe pashët, janë gjithë njerëzit duke ikur nëpër shtëpi për ta festuar me familjarët e tyre. Dhe gjithashtu më erdhi dhe një pako, thashtu të tregoj shpejt përpara se të iki, se e di që pastaj nuk kam për t'u treguar më. Okej. Nuk kam një set sportiv që mora, nuk kam provuar akoma, e mora për palestër. Janë të Adidasit, këto janë stretchet, mikrofiber, duke goxha të mira dhe në të ngushta në bel, sepse të gjitha që kam janë zgjeruar, më janë liruar. Dhe si një person që kam vite që bëj palestër, di t'ju them që Adidasi ka super veshje për palestër që rezistojnë shumë kohës. Të vetmet sete që mua më kanë rezistuar dhe që i përdor akoma janë të Adidasit. Të gjitha gjërat e tjera që kam bler janë prishur. Prandaj mora prapë të Adidasi, ky është standardja me këto tre shiritat e Adidasit anash. Edhe kropi që mora, kropi më pëlqeu më shumë, më duk shumë i bukur, është ky. Dhe ka përsëri logon e Adidasit, ka dhe kupa në mënyrë që të ndihesh super rehat. Unë edhe kur vesh bluze të lirshme apo me zinxhir sipër, poshtë vesh nga këto crop topet që kanë kupa, sepse janë shumë të rehatshme, as nuk ngrihen lart, as nuk të bezdisin, nuk kanë tela, domethënë, dhe ndihesh shumë rehat. Kështu që unë këto duhet i provoj. Sepse i kam marrë një dyqan në fakt që është në Berat, kështu që bëj mirë që ti provoj, nëse kam ndonjë problem, nëse do shkoj vete edhe ti ndroj. Gjithashtu, nga HM-ja kam marrë edhe 2 këmisha lino, sepse linoja është fantastike tani për periudhën e pranverës edhe verës. Dhe kam marrë 2 këmisha bazike lino, kam marrë të bardhën edhe të zezën. Kjo është e bardha. Janë të dyja po njësoj, thjesht ka një xhep këtu përpara, materiali lino blendit, po duke se ishte lino naturale, thot kjo. Dhe i ka marrë të dyja nga 20.000 lekë, janë të HM-s. Kjo dhe e zeza.
Për të zeza, për këmishën e zezë, kam një pantallona lino të lirshme të gjata në deri në fund të këmbëve dhe do t'i kombinoj bashkë që t'i bëj set. Gjithashtu dua të marr një palë të bardha për këmishën e bashkë, t'i kem kështu si sete për të ndruar, edhe ndihesh freskët, lirshëm, edhe dukesh e veshur bukur dhe me stil. Ja, duhet i kem këtu, se thash po i marr me vete, këmishë si shkoj një ujë në berat shpejt e shpejt dhe thahen shumë shpejt ato të linos. Këto janë dhe të zezat që t'i kombinoj me këmishën, që nga fix e njëjta e zezë. Edhe kështu njërës, po paketoj një dy rroba shpejt e shpejt, që t'rregoj dhe këtë seti. Ky është seti i Mikas, që po jo thosha dhe duhet i realizoj një kontent, është shumë i bukur kështu bezh me këtë pjesën portokalli me pala, nuk ri shumë i shkurtër, është komod, edhe pjesën të jaka përsëri dhe këtu të krahat e kam me këto visat portokalli dhe duket shumë bukur. Tani nga Mikas më ka ardhur edhe një fustan tjetër i gjatë, shumë i bukur dhe ai është i zi. Dhe poshtë vjen lino, shumë i bukur. E kam e kurosur që ta marr me vete, kështu që besoj do t'ja tregoj në berat ose në makinë ta vëm mbrapa që mos më zhubroset, se nuk e di ç'a hekur i kanë në berat, duke qenë se nuk jeton më njëri. Edhe kështu, po i mbledh shpejt e shpejt një dy gjëra dhe të nisemi që mos të banohemi akoma më shumë. Sa po më rritur në Berat, i nisur shumë vonë nga Tirana dhe kishte shumë trafik, muzikë kemi dalë nga qyteti nga Tirana. Tani sa po më rritur në Berat, kemi parkuar dhe unë që të konsumojmë dreka, sepse ka shkuar ora gjatë është ora 5 dhe nuk kemi ngrënë akoma dreka, një vetëm me brioche që kemi ngrënë që mëngjes dhe që pim kafe. Ulëm direkt këtu te restoranti White House në Berat, që ndodhet afër rrugës së Varut, dhe po kemi porositur një ushqim tradicional. Do t'i them dhe rinjtë e mia, diku ka qenë shumë i mirë ky restorant, por nuk e di sepse kam shumë vite pa shkuar. Por ka pasur shumë të bukur nga qyteti. Sa bukur është bërë parku i ri te shtëpia Nice Par. I like it. Ja parkum dhe bishën këtu afër. Dhe lam si ishte bërë zhull, tani ka lezet shkëlqen. Hapi zemra marrë valixhet. Më thoni që ka ardhur vetëm për një natë me 2 valixhe. Edhe një 2 çanta tjera të vogla. Vetëm ne të dy mund ta bëjmë këtë punë. Sa po mbritëm në shtëpi njerëz dhe në këto momente është golden hour në balkon, ku bie dielli. Dhe ka pamje fantastike balkoni, besoj se u kam treguar edhe herë tjetër që kemi ardhur në Berat, po më duket se ka qenë natë. Kështu do të tregoj tani prapë. Shikoni pak sa bukur është. Ja, e adhuroj, realisht e adhuroj këtë pamje perfekte që kemi nga balkoni. Gjën ca zhuror në sfond si punimesh, por shikoni pak se si duket gjithë Berati, këtij duket lumi, këtij duket ky hotel Koleseo që ka një arkitekturë fantastike dhe sigurisht parku i ri i lojrave që duket aty poshtë. Realisht e adhuroj këtë pamje. Ndaluam pak si të shëngrën të shtëpia e bardhë të White House, përballë është me pamje nga qyteti Berat, nga lumi, nga ura e varur. Ndaluam aty shpejt e shpejt, realizova edhe 1-2 foto, sepse më duhet të realizoja për outfitin e Mikas që kam veshur, shpresoj të kenë dalë bukur. Isha edhe pa bateri, kam realizuar gjitha me celularin e Klajtit, tani do ulin që të shikoj me vëmendje dhe të postoj edhe një në Instagram. Gjithashtu ju rikujtoj që të më ndiqni në profilin tim në Instagram @albavisposhtfiraj, sepse keni foto, story, gjithë kohës, më shpesh se që postoj këtu në YouTube, kështu që ju ftoj të më bëni follow edhe atje.
Ma kanë vënë gjop njerëz. Mëngjesi njerëz të bukur nga dita tjetër. Dje nuk u fola më në fakt, siç erdhëm në shtëpi u shplollëm, i thashë më vonë erdhi dhe motra Konati dhe Sjeli dhe donëm sërish mbas dite. Ulëm në një lokal që kishte muzikë dhe bënin koktele shumë të mira. Pastaj ulëm për të konsumuar edhe darkën dhe erdhëm në shtëpi për të parë Big Brotherin, se ishte finalja dje, por nuk kishim televizor këtu. Domethënë kishim një televizor që nuk ishte smart dhe vajta në fakt Neptuni për të blerë një fish HDMI që ta lidhnin, se unë kisha marrë laptopin me vete, kisha marrë masat paraprake, por nuk e lidha ndonjë, kështu që përfunduam duke e parë në YouTube live dhe pjesa më e madhe ishte gjithkohës mute soundi për shkak të copyrightit ose shumë pjesë dilte në publicitet, por gjithsesi e pash derivon deri nga ora 2. Edhe kështu. Tani jemi përgati që ta hamë mëngjesin, dua të ulemi në një lokal që është shumë i bukur, ka goxha pamje nga Berati dhe më ka vetë mendja për të ngrënë petulla. Kështu që fundjavë kemi, nuk do mbajmë dietë fare, thjesht do konsumojmë ushqime të shijshme. Kë ka më dashurin time të vogël këtu? Lajti. Ku po vemi ne? Lajtin ka ajo. Do ham buk, po, do dalim të ham mëngjesin, mire ka Sjeli. Do ham petulla shpirt? Petulla, i ke qef petulla ti? Po! Zimra ime. Shëndet? Shëndet. Po e bëjmë në këmbë mirës, duke marrë makinën që të shijojmë çik natyrën, plus është goxha afër, rreth 1 kilometër më nxjerrte në hartë. Kulmi domethënë, të vish në Berat në qytetin tënd dhe të lëvizësh me Maps për të gjetur restorante dhe lokale. Se nuk i njohim më, janë hapur të rinj që të gjithë. Po apo na mban perfekt. Duhet vim më shpesh, shpeshti, po na shijon. Hajde. Po, zemra. Po, shpirt. Berati moje. Po, shpije nënë. Sjeli sa shikon këto shtëpizat, një binjë dritare të lagjes Mangalen, thot Berati. Berati sipas Sjelit është vetëm tek ajo pjesa aty. Kishim shumë kohë pa ardhur dhe sa herë që bëjmë shumë. Kush ta ka bler ti? E ka bler tezja e mamit. Tezja e mamit. Edhe njerëz si po thosha sa herë që kemi shumë kohë, po dhe pupati ke shumë të bukura. Kemi shumë kohë pa ardhur, themi duhet të vijmë më shpesh, pastaj me gjitha angazhimet nuk arrim dot që të vijmë xho. Jo të fundjavë, po të paktën një herë në muaj. Mëngjesit e tradita e Beratit, dhe me thënë të drejtën duke qenë shumë të bukura në pamje, besoj siç e keni parë edhe në video, por lini për të dëshiruar cilësia, sepse shumë gjëra nga shërbimi mëngjesi dukeshin që ishin të ndënjtura. Ja tham edhe pak Ernestin të Kamarieri që ta përsëritë kuzhinën se batitë që nuk është fajti, po kjo gjë nuk na pëlqeu fare sepse kushtonte mëngjesi për 2 persona 20.000 lekë, kështu që për të 4 kemi paguar 40.000 lekë për mëngjesin dhe gjitha gjërat ishin të ndënjtura. Tani po kthehemi në shtëpi, të shpëllojmë pak, të mbledhim gjërat tona dhe të nisemi për të ngrënë drekën, ndoshta ngjitemi edhe sipër në Kalan dhe pastaj nisemi për në Tiranë. Njerëz, unë nisëm tani, po i që të ham drekën, do vemi te hani i Qerosi, që është afër Kuçovës, okay? Po, kemi qenë edhe një herë tjetër, kur kemi qenë herën e fundit në Berat në nëntor, na ka pëlqyer ushqimi, kështu që po shkojmë sërish aty. Si të tut Berati o ndër Berati.
Shumë i shtrenjtë. Shumë shtrenjtë. Janë rritur çmimet njerëz jashtëzakonisht shumë, është bërë i paprekshëm nga vendasit, nëse lëviz në qendër të Beratit, në shëtitoren, në pedonalen e Beratit, domethënë të gjitha restorantet, lozhet kanë nxjerr tabelat me çmime jashtë edhe në euro mundësisht dhe janë rritur jashtëzakonisht shumë. Realisht për vendasit është bërë shumë i kushtueshëm. S'është problem. Është bërë shumë për turistat. Unë i pasur nuk jam. Po jam në ty që kur më pëlqen diçka ja bëj Allah lek. Po pra, nuk kam prish cilësim, shumë. Kam probleme. Jashtëzakonisht shumë. Dje që ngrëm te shtëpia e bardhë, te White House, ishte më mirë nga vendet e tjera të paktën. Nuk është se po themi super ushqim. Mishë viçet nuk ishte që. Si ishte që vionezin që e ka tradicionale Berat ishte mirë. Mirë, nuk do të jetë mirë, është sallata. Nuk po 80-at. Sot në një vend gjezën, veçina vajtim gjezën. Po, e di, thash. 4 veta. Te tradita e Beratit. Nuk ka problem të çmimi, okay, se na i thanë që në fillim paraprakisht, gjithë gjërat që përfshinte, okay, të bollshme le të themi për 2 persona, por cilësia e ushqimit, ju tha që ishin të gjitha të ndënjtura. Edhe ja tham kamarierit, po thjesht ta transmetoj, po jo ta transmetoj te kuzhinat e pronarës, se nuk është normale. Edhe turisti, kurdo që tjetë, se të huaj kishte pafund, është doni vinin, e kupton? Ishin të rezervuar atë gjitha të Po, po. Pra disi do t'i këtë thënë kuzhina ati kamarierit. I ka thënë, e që shumë thënë. I ka thënë, e dashka dhe të freskë, ka thënë. Po jo, jo dhe të 100% me diun si janë këta bashkë. Nuk është normale. Sa i që pjesën e person nuk t'i sjell ashtu. Po pra, pjesën e shërbimit duhet ta rregullojnë me patjetër, dhe cilësisë duhet ta rregullojnë. Ata, jo, shërbimi ishën sjellshëm ata. Problemi cilësia. E, cilësisë, po, okay. Se kështu. Mirë, po patjetër i sjellshëm ishte djalë, nuk e diskutojmë fare. Kudo, edhe dje te shtëpia e bardhë, po gjithsesi te shtëpia e bardhë ishte më mirë, ishte i freskët. Po, më mirë, më mirë. Jashtëzakonisht më mirë. Në darkë që ulëm te Grill House, si kishte nuk e di ti çfarë. Ja, që i super birr, i birr lefë. Jo, nuk ishte keq, po edhe aty do një wow, jo. Wow. Për mua për gatuar para rekord Korça. Edhe në verë, në jug, ka plot vende që gatojnë mirë. Dermi, Saran. Dermi o mirë gatojnë. Dhe si thash, Berati ndoshta është mbi populluar tash me turista. Berati ka pasur gjithmonë turista, ndër vite unë mbaj mend gjithmonë të huaj pafund. Tani janë shtuar akoma më shumë dhe dua të them të gjitha bizneset, restorantet, lozhet, baret kanë shkuar drejt shërbimeve të dedikuara turistëve, duke harruar vendasit dhe cilësinë, mendoj unë. Është shumë e dukshme dhe është edhe pak se shumë. Edhe çmimet tash ka shkuar jashtëzakonisht shumë të larta. Nëse ne kësaj herë bëm gjithë kujtës si me qenë turist. Po ja thita me këtë herë tjetër kur do vim, gatojmë shtëpi. Han për çefin ton se realisht okej, se dhe shpenzon, nuk ka problem. Po patjetër, po edhe nuk është se patëm ndonjë feedback të mirë që u kënaq me avleti që harxuam, domethënë. Ora, ke shpinë tënde, mund të hash i drejt, po jo të hash gjitha vakët si që nga më shtu jashtë. Gjithsesi si qytet. Një magaron darket, se si gjë. Qyteti është shumë i bukur. Është fantastik. Për zotë kanë investuar në çdo cep, e vlen jashtëzakonisht shumë. Edhe pjesa e lagjes së Goricës nuk ka qenë shumë e investuar, gjithmonë ka qenë Mangalemi më shumë, ishte bërë shumë mirë. Unë thash nga që edhe ka ndryshuar shumë, janë apo lokale të reja, kam parë shumë review edhe në TikTok nga të huaj që ka review shumë të mira dhe pjesa e kokteleve lonzheve ishin për disa të reja nga anë e Goricës dhe gjithë të huajt ato sugjeronin, domethënë. Ne nuk patëm mundësi të shkonin, se dje ndarë ulëm përsëri aty afër në pedonale. Plus që ti ishte Big Brother. Ishte fiku dhe po të citonin. Me fjallë albat augiste. Orësi se nuk e pash deri në fund. Unë isha ti me Egli me thënë të drejtën, po gjithsesi edhe për gjestin më bëj që fitoj, po jap mendimin tim dhe për pjesën. Ai parku që kam bërë aty, sepse parku i lojrave përballë pallatit për familjarë. Ishin gjithë familjarët me fëmijët. Po. Ke një vend kur ç'është. Ishte bërë shumë bukur dhe ai nuk është se ka shumë muaj që është tapur, po mami më thoi që po e mirëmbajnë goxha, sepse ka dhe punëtor kastile të paguar që e mirëmbajnë gjithkohë. Ishte shumë mirë. Deri tani ishte në gjendje perfekte. Konstruktor edhe ai hoteli. Colombo. Do është Colombo. Ishte konstruktor ai, nuk ka qenë ashtu. Ashtu ka qenë ashtu. Jo, e Kopola. Mund të kesh shtuar drita gjëra, po. Të Kopola nuk. Në Artën që dukej shumë bukur. Gjithsesi, mua më pëlqen shumë thash të vim, madje të vim të rish disa ditë më shumë për qetësi, të dalësh të ecësh në natyrë, ke vende pafund që mund të bësh ecje kënaqesh. Po një natë rjetë. Jo, një natë është pak. Hajde tani pak. Unë do doja të rjeja 3 ditë, me të drejtë. Qetësi, kesh relax.
Hajde, me një ndete, Kali. Koka. Ua, sa të bukur. Në shtëpi njerëz, nuk ju fola më gjatë rrugës, që pasi u kthyem nga restoranti, e mora unë makinën deri në Tiranë, kështu nuk kisha mundësi kur t'ju flisja, sepse buri do të flinte gjumë në makinë. Ishte gjithë rruga na shkoi shumë mirë, sepse nuk kishte as trafik. Iram nga Belshi, nga Elbasani, sepse ande kishim rrugën edhe ku është agroturizmi Hani Qerosi, kështu që iram qandej për shqyr zotit te pjesa e Elbasani, ku krijohet zakonisht ai trafiku, nuk ishte fare dhe rruga shkoi shumë mirë. Tani se erdhi në shtëpi, është ora rreth 5:30, do dal të pi një kafe, sepse kam pirë vetëm një kafe për sot dhe po ndjem pak e lodhur. Kështu që më mirë që ta pi tani dhe pastaj mos të kem mos më bëj më efekt që të më lëri pa gjuh kafja, domethënë. E kështu shkoj dhe fundjava jon në Berat, jemi sjell fiksi turista kësaj here, kështu që shikojni të gjitha location, të gjitha sugjerimet që ju kam bërë gjatë videos nëse doni të vizitoni Berati. Te realisht periudha e pranverës është periudha më e bukur për të shëtitur qytete të ndryshme, dita është e gjatë, është ngrohtë por nuk është aq shumë nxehtë, sepse Berati ka klimë shumë të nxehtë në verë dhe shumë të ftohtë në dimër. Por një gjë që më pëlqen shumë, për shembull te shtëpia në Berat që e shijoj shumë, edhe kur vete gjatë verës, shtëpia është buzë malit dhe lumit dhe fryn gjatë gjithë kohës. Ti në verë aty nuk ke nevojë fare për kondicioner. Më mend që kanë qenë 40 gradë jashtë, ka qenë drek në verë dhe unë flija mbuluar me çarçaf dhe është ndjesia më e bukur ever, një ato kënaqësitë e vogla të jetës, kështu që e shijon shumë edhe verën në shtëpinë që kemi në Berat, sepse thash fryn, është i fllati ftohtë, kënaqesh, edhe gjumi e bën mirë, edhe qyteti është i pastër, i bukur, realisht kënaqesh. Pavarësisht se thash nuk kam vendas, është kthyer thjesht një qytet si një pikë turistike, ka vetëm turista të huaj, edhe nga qytetet e tjera, por përgjithsisht ka shumë të huaj. Kështu njerëz, tani po mendoj ta mbyll këtu edhe këtë vlog. Mos harroni të bëni subscribe kanalit tim, si gjithmonë komentoni çfarë ju të keni dëshirë, ndaçni kritik, këshill, komplimenta, sugjerime, çfarë ju të doni, ju pres poshtë në komente. Mos harroni të bëni subscribe kanalit që të vemi 1000 subscribers se lam nam. Kam një vit me këtë kanalin dhe s'kam bërë akoma 1000 subscribers. Dhe shaka, ju falenderoj pafund që i ndiqni videot e mia dhe shihemi si gjithmonë te videoja tjetër. Bye bye.